Vjen e mesme na servirë në formën e shifrave të raketave të hedhura, të godinave të shkatëruara, e çfarë është më e rëndësishmja e jetëve të humbura. Ajo çfarë lipset të bëjmë edhe në kuadër të mirë informimit qytetar është që të ofrojmë një analizë më të thelluar për opinionin publik, që na ndihmon të kuptojmë se kush po i shkel vijat e kuqja, çfarë po jep siguri kujt dhe mbi të gjitha, strategjitë gjeopolitike të fuqive të mëdha na drejtojnë drejt paqes dhe mos rrezikimit të jetës së njerëzve. Për të ndihmuar në këtë analizë kemi lidhje të drejtë për drejt diplomatin Arsim Zekolli. Zoti Zekolli, si gjithmonë kënaqësi t'ju kem lidhje të drejtë për drejtë. Si është gjithë është dhimja, faleminderit. Fillimisht ndoqëm edhe në materialin më herët që Izraeli ka shkelur ligjet ndërkombëtare, thot Reuters duke cituar emailet e Pentagonit dhe Departamentit Amerikan të Shtetit. Çfarë do të thotë kjo për vimin e sulmeve, por edhe për qëndrimin që duhet të mbajë Amerika? Nuk është këndo një befasi këj lajmë për qëndrimit e Pentagonit, pasi që vjen po thuaj se një javë pas qëndrimit të Zotit Leon Panetta, ishtë drejtorit të CIA-s, i cili haptës i akuzoi Izraelin për veprim terrorist në lidhje me ato eksplozionet e mobileve dhe pejgjerave në Leban para 10 dite. Si dhe përcajtoj se tani në këtë moment të rëngjendja në lidhje me gjendje në Palestinë, në lidhje në mesme është pothuajse në domenin e apo në shtëpin e luftës. Paraqitja e qëndrimeve të tilla disonante nga Pentagoni shprehin besoj refleksionet që pranojnë nga rajoni, jo vetëm i lidhjes së mesme, por edhe globale, por një kusisht nuk duhet të abitimi që ato vinë edhe tani në vigjile 3 javë para, apo 4 para zgjedhjeve në SBA, ku prezidenti Biden balafaqohet me kritika të ashpra, si edhe të një pozitë të palakmushte mes cilës dhe haritbes ku gjithsesi se nuk pajtohet me eskalimin që po ndodh në lidhje me Izraelin, por është një të ndikosisht edhe i vendishëm se nuk ka edhe atë shumë mundësi që të intervenon ndaj një kryeministri që si kur Netanyahu, cili tani qartës i shifrës e ka dalë jashtë kontrollit të SBA-ve. Në fakt, duat të mbetën pakte roli i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pra, liderin e Hezbollahut e vrau Izraeli një javë më parë, nuk do të mund ta kishte vrarë më herët, pra po e shfrytëzon momentumin e tensioneve, apo e ka marrë një okej nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka marrë dorë të lirë sipas jush. Nga ana tjetër, qëndroi ajo që ju thatë, që ndoshta tashmë ka dalë jashtë kontrollit. Është një moment kyç i cili më duket se nuk është komentuar mjaft shumë deri më tani, i një ndryshimi që ndodhi diku në gjatë verës në Korrik, qershor Korrik, kur ndodhi ndryshimi në Shtetet e Bashkuara përmes të vendimit të Zotit Biden që të tërhiqet nga gara për prezidenciale dhe nominimin e zonjës Kamala Harris si kandidate e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo i mundësoi Netanyahut një vakum në lidhje me përgjegjësinë të cilën ai dëshiron të shfrytëzon. Zoti prezidenti Biden edhe ashtu tani është maja që amerikanët e quajnë lame duck, apo në një mënyrë i përkthim të lirë prezident Koti, i cili e ka mandatin e afatizuar tani deri në janar, ndërsa ende nuk dije se kush do e zavendëson, dhe kjo i mundëson në kryeministit Netanyahu një manipulim më të lehtë, sidomos falë për krajës pa rezervë që vjen nga republikanët, por edhe një pjesë bukur e mirë nga partia demokratike, që dhe varet nga populariteti, por edhe nga financat që vinë si nga Izraeli, por ashtu edhe nga lobi Izraelit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sa i përket sulmit në Hezbollah, e dini, në sy të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po edhe një pjesë bukur të madhe të vendeve anëtare të NATO-s, Hezbollah është organizatë terroriste. Kështu që cilin do bashkëpunim qoftë me Izraelin, apo cilin do shtetë legjit me qeveri legjitime, kudo, arsyeton edhe imponon në detyren për bashkëpunim në si në spionim, por ashtu edhe në intervenim, apo sankcionim të grupimeve të tila, në këtë rast edhe të Hezbollahut apo Hamasit.
Në qartë. Po përfshirja e Iranit me sulmin në Tel Aviv është një lëvizje zuar e Iranit, ndërsa Izraeli po përballet në fronte të ndryshme apo mos Irani me veprimin që bëri ka bërë një autogol, në fakt duke i dhënë në dorë Izraelit gjithë fushin diplomatike për të vepruar. E dini, ne te përmiremi me politika ditore për të cilat edhe ashtu nuk kemi atë shumë informata absolutisht kredibile, duhet gjithë një këtë të them nga eksperienca. Atë që e lexojna sot në Guardian është qarku i tretë apo i katërt informatorëve që i burojnë nga vetë qendrat vendimarrëse. Por për të kuptuar atë që po ndodh tani, jo vetëm në Izrael, po edhe përreth Iranit, janë dy momenti. Njëri është historik, i dyti është geostrategjik. Momenti i parë është se tani kemi në skenë epilogun e dy proceseve, tri proceseve që kanë filluar në vitet e 70-të. Në vitin 1973 është lufta Jom Kipur e Izraelit, e cila e vendosi Izraelin si një superfuqi rajonale në Lindjen e Mesme. E kemi procesin e luftës në Afganistan, i cili përfundoi në këtë mënyra tjetër vitin e kaluar, dhe tani kemi dhe kemi në fund revolucionin islamik të vitin 1979 në Iran. Kur i shihni këto tri procese të përbashkëta, atë sqarohet edhe via geostrategjike e cila shtrihet nga Izraeli e deri në brigjet e Kinës. E thënë ndryshe, ajo që po ndodh sot në Palestinë, në Izrael, në Libanon, tërlidhet drejt për drejti me gjendjen në Azinë Qendrore, ku pjesa përbërëse e saj cëllës është edhe Irani, por dhe që i përfshin stanët e ish sovjetike nga Kazastani, Uzbekistani, Turkmenistani, Kirgistani dhe Tajikistani. Ati është epicendra. Kjo që po ndodh është periferia një konflikti global që lidhet gjithnjë edhe tani vazhdo të ndërlidhet me këtë gjendje që fokusit këtë gradualisht për bartët në Iran. Nëse i shiqoni geografinë, do i shifni këtë transferzale që lidhet nga vendet baltike, për mes Ukrajinës, daja soj vijës se John Kerry vjenës jartë që kalon në për Balkan, që zbret poshtë deri në Turqi, të lindjen e mesme në bregdetin mediteranik, por pastaj shtrihet përmes Iranit deri në Myanmar dhe në Bangladesh. Të gjitha këto ngjarje që po ndodhin në mënyrë sekvenciale për muaj dhe vite me radhë nuk janë spontane, po janë pjesë e një geostrategjie jashtëzakonisht delikate, e cila zhvillohet me përpikshmëri dhe përqendrohet në raportin apo në bartjen e fokusit të Shteteve Bashkuara nga bazeni euroatlantik dhe atina drejt ati aziatik. Kështu që kjo që ndodh tani do të përcakton edhe fatin e Iranit, por dhe Izraelit. Në atë moment, kur regjimi në Teheran do të tronditë apo do bie, pesha edhe kjo lehtësi e veprimit të Izraelit do merë fund. Edhe pesha e Izraelit dhe gjithsesi do humbë në vlerë pasi që Izraeli i ri, të thënë kushtimisht, do jetë Irani. Në qartë. Po, në këto momente që flasim Irani, ka fushin që të bëhet faktore dhe të bëj bashkë botën islamike, si kur si ju ka bërë thirje që të bëhen gjithë bashkë kundër Izraelit? Por, ato thirje gjithë një kanë egzistuar, po e që me befasoj dje, ishte lajmi për marveshjen me Arabi Saudite, Katarit, Omarit, vendeve arabe, thëllë deklaruan se do shpallin neutralitet në kuptim të refuzimit, të lejimit të bazave, përdorimit të bazave të tyre për sulm nda Iranit, kjo që sidhëm të drejtojt dhe Shtetet të Bashkuara të Amerikës. Por, njëkohësisht, ai qëndrim i tyre vjen pas kërcënimeve të qarta nga Teherani, se në rast sulmi, Irani do ketë konsideron legjitime të sulmon gjitha bazat ushtarake të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Gjirin Persik, por edhe gjitha resurset ekonomike, do të thotë resurset petrolit, gazit që janë në Arabinë Saudite, dhe kjo është një moment jashtëzakonisht problematik, pasi që prek në interesat ekonomike
sidomos në këtë periudhë para zgjedhjeve shtetërore të bashkuara të Amerikës. Kështu që jemi në një periudhë në të cilën armiqësia e vetmi moment i qartë është armiqësia mes Izraelit dhe Iranit, por për shkak të rrethanave të gjera politike dhe ekonomike në këtë moment është vështirë të konkludohet se kush me kënë bën çfarë llogari, së paku që të tek kalohet kjo periudhë i jashtëzakonisht e tensionuar deri në fillim të janarit. Dua t'ju pyes në fakt për t'ju kthyer pak edhe asaj çfarë po mundoheshit na sqaronit pak më herët në një plan pak më të gjerë. Mund të na shpjegosh gjithë synimin e synuar të Izraelit në rajon pas këtyre luftimeve, sado që të zgjasin ato? Pra, a na thon diçka, kufin të ri, kanale tregtare, dominimi i rajonit e të tjerë, ku na orientojnë? Po janë dy momente të cilat tani është jashtëzakonisht delikate të cekin për shkak të tensioneve nervozave dhe psikozave që ekzistojnë, por është një politikë si quhet ajo politika legjitime e Izraelit që bazohet në shpëtimin e ekzistencës së atij shteti dhe ne duhet të them se me gjithë simpatitë që kemi për vuajtjet e palestinezëve dhe të gjenocidit që ndodh, nuk duhet të harrojmë më shlehtësisht kërcënimet që për dekada rreth vitit ai i Izraelit se do zhduken, se do të diqen, se do sulmohen, sidomos nga një popull i cili ka përjetuar një holokaust. Kështu që duhet i vëjmë të dyja të një barazpyshim vetëm me qëllim që të gjithë ndonjë gjuhë arsyes dhe të mbalen luftimet të shpëtohen jetrat. Në këtë moment është duhet të bëjmë distancimin mes politikës për atë Izraelit dhe politikës së Zotit Netanyahu, të cilat nuk përputhen apo përputhen bile shumë pak në këtë moment. Janë dy çështje ekzistenciale: ekzistenca e Izraelit dhe ekzistenca e Zotit Netanyahu si njëri i lirë, i cili gjithashtu është në përndjekje të gjyqësorit në Tel Aviv. Dhe kjo është bërë tani pikë çuditë, është vështirë të kur të nxjerrë një konkluzion nëse është Izraeli peng i Netanyahut apo është vet Washingtoni peng i Izraelit në këto zhvillime. Por megjithatë, kjo si në këtë mënyrë se si zhvillohen gjërat, kam ndruan se kjo do fillon me një fitore apo një gjendje piro për dy vende, si për Iranin ashtu për Izraelin. Irani gjithsesi nuk mund të vazhdojnë të sillet me një mentalitet të vitit 1979 në shekullin e 21. Pesha e ti, sidomos fleti që mundohet të bënë me Kinë dhe Rusin, gjithsesi nuk mund të përputhet as me interesat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por edhe vendeve fqinje të botës arabe. Në të njëjtën kohë, çështja e Izraelit, edhe pse gëzon për krahin e botës perëndimore në këtë luftë tani që zhvillohet, këto zëra që vijnë nga Pentagoni edhe nga vetë administrata Biden, por edhe njohësit e botës së kundër zbulimit dëshmon ngritjen e një ngopjeje me këtë sens aventuriesk të kabinetit Netanyahu, i cili jo vetëm se nuk mund të zgjat, por gjithë një edhe më shumë po të cenon edhe jo vetëm reputacionin, por edhe sigurin e botës përëndimore edhe qytetarët përëndimore në sferën globale. Po Gaza, u harrua me frontet e reja të luftës? A ka njerëz të rezikuar aty, në çfarë gjendje janë, a flitet mjaftueshëm për ta, sepse në momentet që flasim, vëmendja duket se është zhvendosur diku? Ju dini, nga eksperienca që kemi është një fakt. Njerëzit në front lutën për jetë. Njerëzit në diaspor, sa më larg frontit, lutën për vdekjen e tjetrit. Edhe prandaj kanë jashtëzakonisht vështirë të flas për ato gjendje me një gjaksësi diplomatike, kur në pyetje janë jeta fëmijësh, pleqëshrish, të rinjsh, me vjetra mija. Por, nëse duhet të jap një konkluzion, nuk e di a ekziston Gaza në atë kuptimin të një vendbanimi urban, por do shtë vetëm si një kamp në qjellin e hapur, por ekziston një Gaza tjetër e cila gjithnjë e më shumë ngjan një gernike të Spanjës nga lufta civile, e cila
rimorë të cilit bëhet më i fortë se vetë ekzistenca apo mbijetesa e qytetit faktik si një mjedis urban. Kam të kisha pas dëshirë që do shtë edhe miqtë në Tel Aviv dhe në Jerusalem të fillin të kuptojnë se kostoja e tanishme e këtyre, këti surmi mbi botën palestineze, vërtet është e vështirë për të bartur nga vetë palestinezet, por kostoja për imazhin e Izraelit në dekadat dhe radhe do jetë jo aqë më e dëmshme se që e përjeton tani Palestina. Dhe në këtë aspekt, përkundër gjitha tentativeve që të akuzohet zoti Biden si një fajtor për këtë gjendje, për mos ndoshta ndonjë neglizhencë apo mos interesim, kam një rezervë, pasi që edhe në psikën e politikës amerikane ekziston ai kujtimi për Iran Gate nga fillimi i viteve 80, kur ekzistonin marrëveshje tinzare mes çarçeve në Washington dhe në Iran që të mos lejohen pengje derisa të përfundon cikli zgjedhor. Uroj që kjo të mos jetë e njëjta, nëse ekziston ai gjithsesi do të dalë si përfaqësim më herët apo më vonë, por në këtë moment vërtet zoti Biden është mes dy sfidave të cilat i ka durët e lidhura. Ajo është për krahës i Izraelit, ka qenë gjithë një, por është absolutisht absurde të mendohet se kjo përkraje ka të bëj edhe me këtë sjellje të Netanyahut në Palestinë. Por në njëtën kohë, po e paramendojmë një skenar tjetër, qka nëse vërtet zoti Biden do merë të një qëndrim më agresiv edhe më negativ publik ndaj Netanyahut. Si kjo do të reflektohi në skenën e brendshme të Shtetëve të Bashkuara të Amerikës, edhe si do eksploatohen nga kampi Trump edhe republikanët, edhe gjithë kjo makineri e sentimenteve luftarake në të cilat tani ballafaqohet administrata e tanishme e Shtetëve të Bashkuara të Amerikës. Kështu që gjërat janë jashtëzakonisht tepër të komplikuara, operojnë me ndoshtë me vetëm 20% të informacioneve publike, por pjesë kryesori i bindjese nuk jemi të njoftuar. E qartë, unë ju falenderoj shumë për analizën që ju na bët të paktën me kaq informacione sa janë qarkullim, e siguri ju shumë çka dini edhe për shkak të përvojës tuaj, kështu që mund të na ndihmoni edhe ne dhe publikun patjetër. Faleminderit. Faleminderit juve, natën e mirë.